me ligj i ngarkuar për mbrojtjen e këtyre dhënave, është figura zyrtare më qesharake e globit. Merr një rog, prit se do të kthehem dhe ty unë, se ti vendin e ke atje tek gjushi. Ja ta themu ty këtu tani, prit. Jo, vendin e ke tek gjushi ti, se je ti që njoftove gjushin, 4 ditë për para, dekonspirove dhe tani i thonë spakut, skapit në zire se kushtë anëzori sekretin. Unë si manja anëzori sekretin, ja u themun këtu ju. Se kërë është njeri i pazaret me Tiranën. Kërë merë përsi për të gjitha pazaret. Kushtë ja tha gjushit? Ti a the. Të gjithë dursit, fletë për ty. Kënë zjerë sekretin. Kënë zjerë sekretin. Se jeti një loj jagoje, ke vetëm vetën shok. Dhe mos më nërprej të më shumë. Mos më nërprej. Pra, kjo është komisioneri i shitjes të dhënave. Figura zyrtare më qesharake e planetit. Që pretendon se ka një ligj dhe zbaton një ligj. Dhe që ligji i thyet jo 1-2, po 1 milion herë. 1 milion herë. Dhe ligji shkelmohet për të ndihmuar së pari armiqtë e Shqipërisë, duke nxjerrë në shesh të gjithë organigramën dhe dhënat e shërbimit informativ kombëtar. Ligji thyet për të ndihmuar klanet e të mërshme të krimit dhe mafjes shqiptare në Shqipëri, në Ballkan, në linjën e mërshme në Europë, në botë. Të gjitha targat unë zorën në tregë. Ja nga këta që rrinë mbra pa shpinde. Të gjitha targat, sepse targat duhet të nxirësh, duhet të mësonin kriminelit. Për të kalibruar një shanën e tyre, ta komisioneri e ti më thuj mu pak. Ligji, mbrojtë të dhënat personalet qytetarëve, 1 milion qytetarëve ju nxohen dhënat personale dhe ju dhanë terroristëve të kuq të quajtur patronazhistë. Të përdorur këto për manipulime zgjedhore. A e dini ju, se këta patronazhistë edhe në zgjedhjet e fundit, kërstuan burra, gra, tri, treja, se të bëjmë copa, se të marim shpirtin. A i diri ju se kriminelt elektoral, të matosur me këto të dhëna, ushtu një teror të përgjithë shëmbi zgjedhësit shqiptar. Qëfar komisioneri e ti? Komisioneri shitjes dhënave. Ti s'mund vije në parlament, ti duhet të ishe të gjushi, të shullazi. Atje ke vendin me këto... Po, i bjerja sa i zilje, ti se aty është puna, për që të posë flasim. Pra, a ka seans më qesharake se kjo? Dhe raportoj, një raport funeral, i të dhënave, që qyëtarët në mirë besim ja japin një shteti që s'ka as ligja as moral, një banditokracie. Cilë shtetë ka ndodhë kjo në botë? Jo, mor jo. Të dhënat me sensitive i kënë zjerë ju vetë. Irani bëri atë që bëri, po 2 vite para Iranit. Ju në zhuët patronazhistëve,
Dy vite para Iranit ju nxor targat. Dy vite para Iranit ju nxor shërbimi informativ kombëtar. Kush theu, cili theu Timsin? Më thoni ju mua. Përfundoni zoti Berisha se rezili i parë. Vetëm policia. Tani, por ta mbyllur dy fjalë për këtë bodyguardin e Tiranës. Sa aty në qeveri ti e punë bodyguardi, çaj e ti aty apo topë. Ke krye një zinxhir krimesh të tmerrshme elektorale gjatë këtij sezoni. Dhe ja po ta them këtu, do të përgatisim një dosje ndërkombëtare, kombëtare ndërkombëtare kundër teje. Përfundoj koha zoti Berisha, tani marr edhe 1 minutë mbi kohën. Jo, ju lutem nuk ju pres sepse koha është e përcaktuar dhe nuk e përcaktoi unë. E ka përcaktuar konferenca e kryetarëve. E kam ndërprer fjalën ju lutem. Po e kam ndërprer fjalën tani sepse ka që është koha dhe ju bëni gjithmonë të njëjtën histori me kohën, të cilën e kemi sqaruar. Po. Mund të përdorni instrumenta të tjerë parlamentar për të zgjatur kohën e fjalës tuaj zoti Berisha dhe ju e dini këtë gjë.